Ditët e fundit në media është për folës e Miciat Dheot dhe Ariolës. Nuk është më si më parë. Ata prej, kosh nuk janë parë më bashkë dhe për më tepër kanë hequr njëri tjetrin nga rrjetet sociale. Madje u tha se shkaki krizës e miqësis ishte bërë një person i tretë, por si qëndron e vërteta. Këtë ka zbuluar vet Adleu, i cili me një koment për Xing i tha të gjitha. Ariola dhe Miri, shoqja që duam gjithë, shkroi Xing në një video ku Ariola shfaqet duke bërë foto. E vërtet, komentoi Adleu duke konfirmuar kështu, se ai dhe Ariola janë ende miqë.